Tash nuk ti gjuj, o vlla. Okej, o vlla, unë s'po të ofendoj, ti mos ma merr inati, se unë kom hall me të marrë gifte, do dila, Si qa thot njoni, një luan, thot një karë, katër aviona, sa idiot. Oh, kari, i luan edhe dy aviona me këtë lojë që merr Arusha tani. Po. Jo i luan e katër aviona ta qifsha mamin ke pidhi, i them njonit këto. Jo, një luan e dy aviona, një luan e dy aviona. Të jam unë llogaritare kështu, ta fus ty në kthesë. Jo, një luan e dy aviona, një luan e dy aviona, o njerëz, respekt. Një luan e dy aviona, loja fundit është. Hajde, i 1800 veta mani karin me dora O Tila, tash ti, unë nuk do të shaj sona, vlla, se kom hall me të marrë giftet, nuk do të shaj, re. Bën ç'a dush. Ti ma mutin mu se s'ke qa me, qa me mshaj, qa do me mshaj ti mu zemra? Qa do me mshaj? Nuk shaj, ja. Po qa do me mshaj? Po nuk shaj, vlla, se kom hall me të marrë lek tash. S'ke byth me mshajt mu zemra, se ta prej karin unë. Je, nuk shaj, nuk shaj, më fal. Për tre, myteni, myteni, nuk shaj se nuk marrë. Mos them, bëj thush edhe nga i llaf tjetër. Myteni për tre, myteni që tash, loja fundit, myteni, loja fundit, o njerëz, loja fundit, aman mos na lini se po na e gju kush me snipe. Një luan edhe dy aviona, një luan. Rekord historie, rekord historie, vetëm Alex Visha ma ka lënë mua. Myteni njerëz, myteni, trujt zoti, respekt. Trujt zoti. Nuk e gju vetë sa par zotin e ma. Vetëm Alexi ma ka lënë mua. Shife, i 1000 euro, vlla. Kush i ka bo 1000 euro në TikTok për natë, vetëm unë. Ti për 1000 euro ti, o ti shi motrën, ti qiesh mbyll. I ka bo 1000 euro në TikTok për natë, vetëm. Ta merr dhe ngoj me rob shtëpie. Vetëm Alexi edhe unë. Edhe ngoj ta merr. Ore, tre, si e ke ora u Zoti, jeni mbretër, për tre, 17 sekonda. Kush i ka bo 1000 euro për i gjysore vetëm unë? Kush i ka bo 1000 euro për i gjysore në TikTok vetëm unë? Vetëm unë edhe Alex Visha. Vetëm Aleksi ma ka lënë, o njerëz, vetëm Aleksi ma ka lënë, Kinderwagen, respekt, je mret. Po ku dëgjon? Gjyt, se di emri, loja fundit. Loja fundit, loja fundit. Loja fundit. Lulzim trujt zoti. I mbyten njerëzit në lek sone, e po më shë zemra vlla, po më shë zemra nga emocionet e. Ti për lek që jesh mbyth, marove gjithë bidonat e njerëzit. O Tila 1000 euro duhet me punu ai tjetrin beton tan ditën nuk i fiton. Për zotin kam me të nxjerr nga loja se je duke fol shumë. Kam me të përzon nga loja po të them. Okej, e lash o vlla, e lash. Je duke ma acaru shumë, po më qa shumë ajën e karit. Ore ti je tu marr gabimisht me mua o Tila. Dhe ai edhe ato që të gjujnë ty janë interes, atyre i pëlqe pidhi, atyre si i shkoi ujti nart vet, ato normale do gjujnë kundra meje se unë jam pillo zemra dhe nuk i hecën me mu. Se unë i degjeneroj në TikTok. Ato janë aq kurva sa dalin kundra të një femre, mos qesh. Ik se më çave karin, s'ke, s'ke me marr aviona. Byth. Kardere jam normal. Shi, po ma çoj live-in. Ah, jam nona unë, ato që i gjujnë ati të zemra. Janë mesazhet pa fund ke unë. Nuk e keni idenë se si ma kërkojnë. Se si ma kërkojnë. Ta keni këtu, prej meje, se unë jam karderja e TikTokut. Okej? Okay? Prandaj i gjujnë se... Hajt ma merrni pak pidhin llap. Hajdeni ke nona TikTokut. Hajdeni. Hajdeni, hajdeni, pidha ropsha. Po normal more se më kanë inat se nuk i hecën me mu. Se unë normal jam karderre. Nxefi. Jam shumë e nerva. Jam shumë. Për zotin. Se flet shumë prandaj. Edhe më dogji kur më tha mu nuk po të shaj. Nuk ka pill motre me më shajt mu. Se unë jam femër. Edhe ai ka femra në shpi vet, Arusha. Ka grun e vet ke shpia. Kupto si i bjen me shajt me ja shajt grun dikush, ai djeg bytha, mu s'ka ça m'shan ai. Me qenë që tha s'du me të shajt, i ke më t'ja çojmë Tilës, se ju preva në spat, ishte ai shëntana karit. Ik atje, ke malcorja jote qifsh në pill. He, malcore moj! Mop, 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 mop. Ec! Shko atje. Ka vdek ajo, jam unë, nona TikTokut. Na çoka live-in, shëntana pillit, se paske në audiencë, 2200 veta, sikur qa ka. Shqiptar o vlla, me qesh këtu. Jam e nerva tani. Jam shumë e nerva, për zotin e madh. Ja çoka live-in, ai, se të qiva rop, shëntan kari. Deri dje s'na përfillshit ju ne. S'na futshit në port, ja u qoshim ne shkretit live-in, s'kishte shanse me na fut, ju dukte vetja se kush e di kush ishit, sot e më vjen më ha pidhin mu më qo live-in, pillë rop shmuti, ët, qifsha rracën unë ty o shontan. Deri dje s'na begenisnit, sot na qoni live-in. Hajdeni, hajdeni, hajdeni ketila, hajde se vetëm unë ju bëj zap ju. Ik ti o, ik ti ta, ik ti prit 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 ta ish njonin, ik ti o qifsha ropt, ik o fur fur, ik o pill motre se të bllokova, o fush kraj, kra, fush kraj, si pas këti emrin re, ik e mos më trego ti mu se ja çoj unë, se s'jam unë ashtu, me atë rrugullohem edhe ja çoj, se s'jam aj, se tani jam, për momentin jam shumë e nerva. Po unë po them njerëzit kur ke famë, vinë të lëpin gjithë bythën o burrë. Deri dje ja çosha unë live-in një njeriut, nuk më fuste njeri s'më shifte sytë e ballit, thosha, a me me gjithë të bythë qiren. E, ma kjo ka qimë veta. Sot vinë e më puthin bythën, a kupton? Pidha ropsha o burrë, ça të bosh? Motër shkërdhysa. Po mos më ecni këtu, se s'bëhet fjalë që ato me atë rregullohem, mos më ecni këtu, se do ju qim byth me gjithë atë arushën që ju thot nga i llaf. Se me atë ja rregulloj unë ati, tani ta fus prap. Kaq po ju them. Ju sjell ai, po do ju qim byth me gjithë atë. Sillet mirë se s'ka me marr Luana. Sillu mirë Arush se s'ke me marr kështu, s'ke me marr Luana edhe ato avionat. Sillu mirë. Sillu mirë që t'i gjuj. Sillu mirë që t'i gjuj. Mos u sill si Ropqir që mos t'i gjuj. Kaq po të them. Tani nuk dal më hanë mutin tani me lënë njerëzit unë këtu. S'ka shanse. S'i le unë shqiptarët këtu, janë duke më ndjek mu. Kur të bi live tak. Ka në shans. Po është interesaxhi o njerëz, a e kuptoni sa si e për zotin s'mi ka majt as mu dënimet të? Për zotin më erdhi not, më erdhi not se tha mos më du tha me të shajt, tha, nuk po të shaj sot, tha. Prandaj s'do ja çoj. Më vrafta i zot. Do ja çoj kur të qetësohem unë kam me ja çu. Nuk është se do ja maj, se nuk ja maj. Kështu që vari qillën. Oh, oh, unë ik o ropqir ti ik se unë, ik se ju qiva rop se unë i herë, i herë në vit hy në TikTok, ik o pi dhe ropsh, ik o të qifsha ty me gjitha rushën, o pi dhe ropsh muti. Unë i herë në vit po hy në TikTok, qa po më rruhet mu për TikTokun, aman të keqe. Ikni re. Ai tjetri me 6 veta, o, oh, sot i ma.